Pëse nukër reagon Prokuroria Shqiptare kunder aferave korruptive të qeveris Rama. Pëse nukër reagon Prokuroria Shqiptare kunder aferave korruptive të qeveris Rama. Në Shqipëri, e korruptimit kanë qenë një problem i shqetsueshëm që kanë dikuar në qeverisjen dhe besueshëmërin e institucioneve shtetërore. Me gjithatë, një prej pyetjeve që ka ngritur shqetsimin e opinionit publik është pse Prokuroria Shqiptare nuk ka dukur një reagim të fort dhe të konsistencës kunder aferave korruptive të qeveris Rama. Në këta artikul, do të shyrtojmë disa nga arsyet e mundshme për këtë situatë. Një ndikimi politik, një nga arsyet kryesore që mund të shpjegoj mungesen e reagimeve të fuqishme të Prokuroris është ndikimi politik qeveria dhe figura të rëndësishme politike kanë qenë në kontrol të prokurorisë dhe sistemit gjyqësor, duke i bërë ata pa të pamundur të ndërmarrin hetime të pavarura dhe të shpallen akuza kundër zyrtarëve të lartë të qeverisë. Ndikimi politik në prokurori ka krijuar një klim ku korrupsioni nuk ka vënë në dyshim, dhe kjo ka pasur pasoja të këqija për drejtësinë dhe luftën kundër korrupsionit. 2. Mungesa e resurseve dhe kapaciteteve. Prokuroria shqiptare është përballur me mungesë të theksuar të resurseve dhe kapaciteteve, duke përfshirë burime njerëzore dhe teknologjike të pamjaftueshme. Ky mungesë ka bërë që prokuroria të mos jetë në gjendje të hetojë dhe të ndjekë me efikasitet çështjet e korruptuara të qeverisë. Njësër sfidash të tila përfshin shkallën e lartë të papunësis në sistemin e drejtsis dhe një orit e pakta teknike të disa prokurorve. 3. Ndalimi i politikave të reformës, në disa raste është vërejtur një munges vullneti nga qeveria për të zbatuar politika të fuqishme kunder korupcionit dhe për të reformuar sistemin e drejtsis. Pa një qasje të vendosur për balë korupcionit, prokuroria ka hasur vështirësi në luftimin e këti fenomeni të shqetsueshëm. Për të përbaluar aferat korruptive të qeveris Rama, është e nevojshme që politikat e reformat e drejtsis të vijen në praktik me vendosmëri dhe pandërprerje. 4. Pengesat politike dhe sociale. Në disa raste ka pasur pengesa sociale dhe politike për ngritjen e akuzave ndaj zyrtarëve të lartë të qeverisë. Rrjetet e interesave dhe lidhjet e fuqishme të politikanëve me njëri-tjetrin kanë krijuar një klim të frikshme për denoncimin e korrupsionit. Njerëzit kanë frikë nga ndëshkimi dhe përndjekja nëse denoncojnë korrupsionin, duke e bërë kështu më të vështirë për prokurorin të zbulojë dhe të hetojë raste të tilla për të arritur një drejtësi të paanshme dhe për të përballuar korruptimin në qeverisje, është e nevojshme që prokuroria shqiptare të jetë e pavarur, të ketë rresurse të mjaftueshme dhe të përdorë me vendosmëri mekanizmat e reformës së drejtësisë. Po ashtu, duhet të krijohen mekanizma të ndërlidhura dhe bashkëpunimi i të gjitha institucioneve relevante për të garantuar një luftë të suksesshme kundër korruptimit në të gjitha nivelet e qeverisjes vetëm për mes një përpjeket të përbashkët dhe të pavarur do të arrijet drejtsia dhe integriteti i qeverisë së Shqipërisë.